Bo, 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 qa është kjo Montella, vla, të gjithë ikin a plaqë, kjo vjen o vla, qa betë shua, më vdekshin në gjithë, o e. O, qa betë tu, o e. O, qa në gjithë o fëmëra, o e. Qa abit qik me shenja saj, motra. O, qa në gjithë, o e. Kush i a gjithë o fëmëra, o më vdekshin në gjithë, o e. O, kush i a gjithë o fëmëra, o vla. Këta ulemi? Këtë mi ulemi këtu? Tu? Hajde këtu. Hajde mi ulemi. Këta vape, plasëm. O, qëra më rehata shito. Pëse mirë qënka? Shumë mirë. Ashtu dhe. Ua. Kam plasë femrat në masë, moj. Moj, një pyetje kam unë. Me kë shkojnë gjithë të femra, moj ti? Me mua, motra. Ashtu, a? I pa edukat. O, budalajqe, po i pa edukat do ishte e po të gënjeja, moj. Ju thënë vërtetë, më vdekshin gjithë, moj. O? E çuditshme. Se, ka që dashonë e pas këti? Më vdekshin gjithë, o sa dashnore ka mund të kapje ndorë për dore e bëjnë linjën vlorë bari, o më vdekshin gjithë, o vla. Në shu të balit, ore. O që jo dha në tavë to, më vdekshin gjithë, o të ma që ka të Montellën. Ma që ka Montellën. Alo! Alo, ku je, ore? Lëvis e s'ke val, ore, lëvis. Ore, në lëvis e s'ke val, së të gjojtë, ore. Wow! Në të gjojtë. Alo! Alo! U është kjo, Allah, se moqë i trurin, moqë, moqë i trurin, o, Allah. O! Montella? Alo? Ti që njërë? Ti që njërë? Po i që tu bina goja, budala, me ndova s'kisht e linjë, të ngërtë mortja. Ure, budala, o i vobekt, unë vërtet nuk kam bërë shkollë, po t'u bishte nuk e kuptoj, ola, i që t'u bina goja, ola. Ure, se, po e mbaja nga që më tha jo shqicja kure bleva, mbaja në gojë, tha që të bëshin aca prova para se të futesh. Ure, Iron Man, s'ko si e bërë, ore, që ke këto kinesërira, ore? Êshtë mas mbrojtëse, Montana, për në detë, që qa ka? Vetëm një gjë është mas mbrojtëse për shëndetin, vla. Qëfar? Prezervativi, vla. Me vdekin në gjithë, aji është, o për sytë të balit, dorë. Qëni! Po fletë, po fletë. Motra! Jo ti, më jo, thëj pagat i tjetrit në kra. Ha, më thaj, dëmi, Montana. Motra, unë gjithë kjo peshka qënë këtu t'i fletë sardeles, me vdekin në gjithë, më. Për që të balin, më? Për të pra! Të marim në i pako letra. Ej, o, Quni, i thuaj që ka ti nafi në i pako letra. Ha? Ure, i vobek, qa fëllatim, më? Ure, i vobek. E si kon që na i kteve qatrë dhe tabakino, e? Prijeve shukëshuar, e? Se, o, qa fëllatim? Të ngërt mordja. Po, motra, është roje bregdetare kjo, nuk shashtu si shduket, për që të balin. O, si Baywatchi? Po, motra, po, Baywatchi versioni allergji. Më vdekshin gjithë, për sytë balit, a i do jetë, ola, e, i qiktore, i qiktore, i qiktore, se da e bre qatrën pik shumice, i qiktore, i qi, i qi, o, më vdekshin gjithë, i qi, i qi. Ue, për këshu kjo, ue, ure, qa mje përshin saldator, ma tjo, qa mje përshu, ure, je i bardh, ure. Po, që qa ka Montana thjesht do rishik në djelë do nëzinë dhe këto të shkreta, qa ka? Ue, si, si qa ka, ure. U, po ti e nëzinë, anë qi? Unë jam nëzirë, la, po, ta shikosh vetëm ti. E shkon? Vetëm këtu. Po tjo, ku bërë e këshu? Ku bërë e këshu? Nga që nuk doja të dile a i panzi në plash, vla, e kupton, apo jo, mora rezistencë në shpi, edhe u këmë këto viza, e kupton. Ndaj bëj plash, ndaj bëj plash me kanë atjere, ndaj bëj plash. E kupton, apo jo, vla. Unë them të lëvizin fare mundan se vdisha për të ngrën, a qojmë se vdisha. A qojmë se vdisha për të ngrën, ora. O, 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 qa të mira, ja, më vdekshin gjithë, o, e. Qi, e,
Si dy pjepra e ka, o vla, qa bjetë shua. Po, më vdekë që i gjisa, dhe mira që janë. Po, mi, ti pra ndaj i mba në sëzët. Po, ta që i pëse për qaj ma i vret djeli, hë, vla. Budala e tjo. Po, nuk je farë intelektual. Ta si jam, oje, ku ti dregon, u vim e libër në plazho, budala, si jam intelektualun. Budala, djal. Shko, nga maruar psikologi, ore, budala. Hë? Për kafshet, për shyt balit. Ka interesant për zotin. Zoti psikolog e ke qik fare më brapsht. E gupton sa i zgjua që jam, le dzoj më brapsht. E gupton, le dzoj më brapsht, o më vdek shi në gjithë, ore, për sy të balit. E, nga smoj qik do, nga smoj. Ti nga smoj? Po pëse o qana bëna të ishin nga smoj? Uri, gjot, nga smoj gjuaj të more, budala, nga smoj gjuaj. Sa ti bëj? Gjuaj që, nga smoj. Na, o, budala, o të ngërmotja. O të ngërmotja. Po budala, e, buru, këtu are, e, më mburë qik mua. Ti ka shënë kjo djallë në shkollë me vjeta, moj, me vjeta ka shënë. O gjok, o i bobek, o tringëllim, o qatë them t'ju, o budala, gjok, që ashtu mburetë, më mbaj ison. E, o, pëshore të ngët modja, pëshore, e. Ka kjo, më. Më përgjit që mua. O vla! Ha! E! I ke edhur benzin gomon e së! Qa gomon e thua tje dhe me autobus në plazhat? E! O vla! O vla! Dë gjo që mua, unë vi me autobus e di pse erra. Nga që po zhidhja një foristrat dhe s'kisha këtë zhidhja për të arë në plazh. Edhe me ndova të merja një autobus të madh. Që ti nxija të gjitha dashnore të brënda, e kupton? Kjo është gjithë ideja, më vdeshin gjithë. Se tja i në zokë të zi që për te taj dhe durës, maminas. Edhe një mbush tje. E, hajda ndojnë që se më vdisha, më pre uria. Pa me vërte. Në të malë ndojnë që. Ajbë një gjëra atje taj. Vizën, lalë, vizën, majhën që areze. Vizën. O motra, e kalon poshtë atë ti? Se, qali keti? Qa, jo më jo, unë për aparatin tëmë tretës prokupojme, e kupton ba. Jo, se kalon, e shuk. O, qa për gjore? Qa kjo? Qa për gjore? Qa kjo? Qa për gjore? Qa për gjore, të një motja, qa për gjore? I qera goja. Qo, banani është frutin. E shkon, edhe qa për thosha unë, o vla. Qa kjo? Mos ha banani, se ma plashe e shpirti, no. Të ngërt motja, të ngërt. Budala djallë, ashtu budala djallë. Moj, do handë ndo një mbëlsirë se i morëm. Prit. Në mbëlsirë, duan njerëzit të mbëlsirë. Mere. Në mbëlsirë me gjizdo, e? Në mbëlsirë me gjizdo, va? E, që nga konviktore on dhe bicho, më vdekshin gjizdo, pësyt bali, dore. Në pisë. Quna, do në qikë vrek? Dua unë, dhe... Kësha, e... Jo, modra... Jo, se s'dua, po jam në Ramazan edhe argjëroj, më dhe kështë në gjithë. Për sy të balin, moj, pa... Pa për zotin, e disi me, do t'i qka që ta shoshironi atë bërekon? Po, ra... Montella, kapi që ka do pjetë energjike. Modra... Ju po të mirë, vla! Ua, falem dhe! Hajde, takdoni!